Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky është elementi që duhet të merrni me një herë nëse keni mpirje të gjymtyrve. Kaliumi është një mineral shumë i rëndësishëm për funksionin e duhur të përgjithshëm të trupit të njeriut, zemrës dhe muskujve. Megjithatë, disa nga shenjat e nivelit të ulët të kaliumit në trup mund të jenë alarmante për shëndetin tuaj. Pothuajse 90% e kaliumit gjendet në qeliza, kështu që çdo ndryshim i nivelit të tij mund të ketë efekte anësore në shëndetin tuaj, sidomos në nerva, zemër dhe muskuj. Ja shenjat e niveleve të ulta të kaliumit në trup, të cilat duhet t'i kapni sa jeni në kohë, në mënyrë që gjendja juaj shëndetësore të mos agravohet. Një nga shenjat kryesore është kapslëku. Mungesa e kaliumit mund të ngadalësojë shumë funksione trupore, siç është procesi i tretjes. Lodhja e përgjithshme. Tjetër shenjë mungesës së kaliumit është ndjesia e përgjithshme e lodhjes, sepse çdo qelizë në trupin e njeriut ka nevojë për kalium në mënyrë që të funksionojë si duhet. Konsultohuni me mjekun tuaj për të gjetur shkaktarin e duhur të këtij problemi. Presioni i lartë i gjakut. Kaliumi mund të minimizojë edhe efektet e natriumit, pra është shumë i rëndësishëm për konsumimin e ushqimeve të pasur me kalium për të kontrolluar nivelet e tensionit në gjakut. Ndjesia e fryrjes është gjithashtu një shenjë e kësaj problemi. Kur keni nivele të ulta të kaliumit në trup, ajo mund të çojë në ndjenja të fryrjes gjatë gjithë kohës. Rrahje të shpeshta të zemrës. Mungesa e kaliumit mund të ndikojë në shëndetin e zemrës. Ajo mund të shkaktojë çrregullime të ritmit të rrahjeve të zemrës. Sigurohuni që ju të merrni më shumë kalium dhe të mbroni zemrën tuaj nga sëmundjet kardiovaskulare. Mpirje dhe ndjesia e shpimit si me gjilpër. Nëse kani një mungesë të këtij minerali të rëndësishëm, ju mund të përjetoni ndjesi si mpirje ose shpim si gjilpër. Pra nëse keni këto simptoma, është e rëndësishme që të merrni kalium edhe me këshillën e mjekut. Ndoshta nuk keni dëgjuar mjaftueshëm për kaliumin, por është e nevojshme që të mësoni për të. Ky mineral është i domosdoshëm për forcimin e muskujve, funksionin e nervave dhe një sistemi të shëndetshëm të qarkullimit të gjakut. Kaliumi gjendet në shumicën e ushqimeve që janë të shishme, si që është pjepri, avokado, banane dhe fasulet e bardha. Me gjitha të mos u gëzoni para kohë. Edhe nëse ju meni dozat e rekomanduara ditore të kaliumit, që është rreth 4700 mg në ditë, gjasat janë që ju të vuani nga pamjaftueshmëria e ti. Por përse ndodh kjo? Sa më shumë kripra të konsumoni në ditë, aq më shumë kalium humbet trupi juaj. Prandaj është rëndësishme që të tregoni vëmendjen e duhur dhe kujdesin e menjëhershëm në sasinë e kripës që ju konsumoni çdo ditë. Shenjat e para të pamjaftueshmërisë së kaliumit shpesh kalohen pa u vënë re. Por nëse përjetoni këto shenja, atëherë duhet të konsultoheni menjëherë me mjekun tuaj dhe të bëni analizat për nivelet e kaliumit në trupin tuaj. Ndjeni vazhdimisht të plogësht. Çdo qelizë e trupit ka nevojë për një sasi të mjaftueshme të kaliumit që të funksionojë si duhet. Rënja e niveleve të kaliumit mund të shkaktojë një lodhje të përgjithshme dhe ndjesinë të qenit të këputur dhe të dërmuar. Ndaj nëse aktiviteti juaj i përditshëm ju bën të ndjeni të këputur, ndonë se keni fjetur mjaftueshëm, atëherë fajin e ka kaliumi. Keni tension të lartë të gjakut. Kaliumi ndihmon të qetësoni edhe enët e gjakut. Nëse nivellet e ti nuk janë të mjaftueshme, atëherë enët ngushtohen dhe rrjedhimisht tensioni është më i lartë. Konsumoni ushqime të përpunuara dhe të shpejta. Ngrënia e ushqimeve të përpunuara siguron që nivellet e kaliumit në organizëm të jenë më të ulta. Patatinat, biskotat, ushqimet e ngrira, të gjitha janë të pasur me kripra, siç e thamë edhe më lartë. Sa më e lartë niveli i sodiumit, aq më pak kalium ka trupi juaj. Hiqni dorë nga ushqimet e kriposura dhe lejoni trupin të ruajë sasinë e kaliumit për të cilën ai ka nevojë. Një shenjë tjetër e këtij problemi është se keni muskuj të dobët. Kaliumi luan një rol të qetësimit të kontraktimeve të muskujve. Ndaj kur nivelet e kaliumit janë të ulta, ju mund të përjetoni dhimbje ose kontraktime të muskujve. Keni rrahje të çrregullta të zemrës.
Ndjesia sikur zemra rresht, së rauri është e frikshme. Po ashtu është edhe përshpejtimi ose çrregullimet e rrahjeve të zemrës, krejt papritur. Shkaqet e këtyre simptomave janë të ndryshme, por mungesa e kaliumit është njëra prej tyre. Një shenjë tjetër ose ju merre mend ose ju bie të fikët. Rënja e menjëhershme e nivelit të kaliumit ngadalson rrahjet e zemrës, mjaftueshëm sa t'ju bëjë sa të ndiheni sikur po rrëzoheni për tokë nga momenti në moment. Nuk është diçka e zakonshme dhe shkaqet janë të shumta, por nëse kjo ndodh, duhet të takojeni me një mjek sa më shpejt që t'jetë e mundur. Një shenjë tjetër është konstipacioni. Tingëllon e çuditshme, por nivelet e ulta të kaliumit ngadalsojnë të gjitha funksionet të trupit dhe sistemit të tretjes, që nuk bën përjashtim. Fryrjet dhe kontraktimet e barkut ndodhen si pasojë e pamjaftueshmërisë së kaliumit. Ushqimet e pasura me kalium, të cilat duhet i konsumoni janë këto: fasulet e bardha, avokado, brokoli, patatja e ëmbël, bananet, salmoni, bizelet, sardelet, qitroja, qumshti paskremuar dhe mishi i viçit. Por cilat janë vlera shëndetësore të kaliumit? Kaliumi ul tensionin e gjakut dhe mbështet shëndetin e zemrës. Ai mbështet metabolizmin, parandalon kontraktimet dhe dhimbjet muskulare, ruan shëndetin e kockave, mbështet sistemin nervor, është i nevojshëm për tretjen e mirë, parandalon gjithashtu edhe çrregullimet e veshkave tuaja. Përfshijeni kaliumin në dietat tuaja të përditshme, në mënyrë që të mos vuani më nga këto probleme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Është e njohur që kaliumi zbut efektet e natriumit. Kjo është vetëm një ndër shkaqet që të mos lejoj që trupi juaj të mungojë ky mineral i rëndësishëm. Kaliumi është ndër mineralet më të rëndësishme të domosdoshme për funksionin normal të trupit tuaj. Nëse niveli i kaliumit në trupin tuaj është i ulët, funksionet e rëndësishme të organizmit do të ngadalsohen. Puna e tyre do të çrregullohet, por do të stimulohet edhe i tërë shëndeti. Ky mineral është i rëndësishëm për funksionin e zemrës dhe të gjithë muskujve të trupit. Pothuajse 90% e kaliumit gjendet në qeliza. Do të thotë vetëm një ndryshim i vogël i nivelit të tij mund të shkaktojë shpejt dukurinë negative të muskujve, nervave dhe zemrës. Kjo gjithashtu ka simptoma që tregojnë mungesë të kaliumit, dhe siç e thamë edhe më lart, kapsllëku është një nga këto shenja. Nivelet e urta të kaliumit lënë pasojë në funksionin e gjithë trupit tuaj, veç të tjerave, edhe në metabolizëm. Mungesa e kaliumit mund të shkaktojë ngërçje në stomak dhe kapsllëk. Fryrja. Kur në trup mungon kaliumi, organizmi nuk mund të rregullojë nivelet e natriumit, gjë që shkakton fryrje. Ngërçjet e këmbëve. Kaliumi i kalon kategorisë elektroliteve dhe në qoftë se në ndjesisim shumë, nivelet e elektroliteve peshojnë dhe kjo mund t'i japë ngërçje në këmbë, kështu që banania vërtet ndihmon, por edhe mund të pini një pijë sportive me elektrolite. Presioni i lartë i gjakut. Kur nivelet e kaliumit bien, enët e gjakut shtrëngohen dhe shkaktojnë presiona të larta në të. Në këto raste është absolutisht shumë e nevojshme të mbani nën kontroll rritjen e presionit të gjakut. Rrahja e zemrës. Ulumtime nga Harvard sugjerojnë se në qoftë niveli i kaliumit ulet, rrahjet e zemrës mund të bien dhe të bëhen të parregullta. Një test fizik mund të zbulojë nëse çrregullimet e rrahjeve të zemrës vijnë nga mangësia e valvulave të zemrës, të cilat mund të shkaktohen nga problemet e mungesës së kaliumit. Lagështi ose marramendje. Kur nivelet e kaliumit bien në trup në mënyrë drastike, rrahjet e zemrës ngadalsohen dhe kjo çon në lagështim dhe marramendje. Ka përbërës të cilat janë të pasur me kalium, të cilat duhet i konsumoni. Në krye të kësaj liste qëndron banania. Ai është një frut i cili përmirëson cilësinë e kaliumit. Ai është një burim natyror i cili është më i mirë ku mund të gjendet kaliumi. Fruta tropikal, avokado dhe kokosi janë dy përbërës nga të cilit krijohet një parfum ekzotik, të cilat kanë sasi të lartë të kaliumit. Rushi. Ky frut përmban 860 mg kalium në çdo 100 gram të tij. Kajsia. Përveç kaliumit, i cili është një burim shumë i mirë i karotenit, ato përmbajnë edhe vitamina A. Patatet,
Një patate e mesme që mund të peshojë rreth 170 gram, mund të përmbajë rreth 900 mg kalium, vlera e cila mund të jetë e ulët për shkak të gatimit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.